Kujdesi shëndetësor ndaj popullatës duhet të jetë prioritet parësor i punës sonë. Kjo ka qenë deklarata e kandidatit të Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, Van Gjush Dako, në një vizitë që ai bëri në qendrën shëndetësore të Manzës. Në këtë qytet ka disa ditë që njëra prej qendrave lëvizëse që shërben për ekzaminimin e sëmundjeve të gjirit është vënë në funksion të grave të zonës. Kandidati i majt Dako tha se është i bindur për punën që po kryen lidhë me përmisimin e shërbimeve shëndetësore ndaj grave. Falenderoj shumë Ministrin e Shëndetësisë, Ministrin Beqa, për këtë shërbim që po i ofron grave dhe jam i bindur që në këtë drejtim do të vazhdojmë edhe mbas zgjedhjeve, sepse ky territor bëhet pjesë e bashkisë së Durrësit dhe ky shërbim do t'i japim të gjithë bashkisë, të gjithë grave të bashkisë së Durrësit dhe do të jemi promotor dhe mbështetës për të shërbyer sa më mirë qytetarëve, sidomos në problemet shëndetësore, sepse po patëm një shoqëri të shëndetshme, kemi edhe një të ardhme më të sigurt. Dako shtoi se pushteti i ri vendor që do të dalë nga zgjedhjet e 21 qershorit do të ketë më shumë kompetenca lidhur me prezencën në territor të shërbimit shëndetësor parësor, si dhe të administrimit të tij.